Në kohën e PD-së ato i merrshin fugonat. Sot hamë ne që jemi. Të lutem, zonjë, për reformën. Hajde, hajde, se jemi llave ju. Për reformën. Për reformën. Të lutem, jam shumë e kënaqur që të shikoj sot, sepse vllai im vetëm pse ishte simpatizant i PD-s me tre të lartë oficer, e kanë heq nga puna Dëgjo, këto zotrit këtu. Kam për e vran, e jemi vran, e jashtë, vran. jemi jashtë, Jo, jemi jashtë, nuk jemi jam jashtë. dakord, një minutë, nuk jam dakord që bashkitë të mbyllen. Populli është i kënaqur, Partia Socialiste ka punu. Qepe, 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 jam të folun, hajde, mbylle. A dëgjove, zoti Mazniku, bashkitë mos i lëvizni, ju lutem shumë. Çdo banor shërbehet nga bashkitë dhe njësitë administrative shumëpencë. A jeni dakord edhe ju, bashkia? Bashkia e Bulqizë duket, nuk u pëlqen këtyre të PD se po punohet në mënyrë perfekte. Sa rrugë, sa rrugë, sa ujësjellsa, sa kanalizime janë bërë, nuk u pëlqen dhe rruga e Arbit. Kur mos u pëlqen, sa s'ti s'u ka pëlqej puna e qeverisë të Edi Ramës këtyne. Okej? Kaq kisha unë. Kur mos u pëlqen, se në kohë vetë s'ka punu kur gjë. Vetëm kanë shem 97-ën, nuk kanë bë punë, dëgjove. Të gjithë e dim, po s'u pëlqen këtyne, se Partia Socialiste me Edi Ramën do të punu, edhe do punojë të plasin këto. Okej.